do të marrim masa në rast të mos përmbushjes së detyrimeve financiare në raport me disiplinën financiare. Siç bën gjithë bota. Duke marrë bashkinë në administrim, siç bëhet në Itali, në Francë, kur bashkitë shkojnë në kolaps. Tani ka kuptim që shërbimet publike bashkiake me dokumenta të vazhdojnë të jepen me letra dhe mos jenë online. Ka kuptim që bashkitë të jenë të parambetura në digitalizim. Nuk mund të taksohet isoj pasuria e një familje që jeton me të ardhurat mesatare, me shtëpinë e dytë dhe me shtëpinë e tretë të një familje tjetër. Apo jo?